Zënësit e shkollës filore Mehmet Erala nga fshani Gradec kanë dalë fitues në gara ndërkomunale në futbol. Si fitues të garave komunale në Vrapçisht, ata u përballën me fituesit e Gostivarit, gjithësisht nxënësit e shkollës filore Ismail Qemali. Fitoria me rezultat 5-2 e çon shkollën e Mehmet Erallës në gara zonale, ku do të përballet me shkollën nga qyteti i Tetovës dhe Dibrës. Burim Beshiri, kryetar i lidhjes së sportit shkollor në Gostivar, tha si fituesi garave zonale pastaj shkon në ato rajonale. Shkolla filore Ismail Qemali është fituesi garave komunale Gostivar dhe Mehmet Derala nga fshati Gradec fituesi garave komunale në Vrapçisht, sot zhvillohet ndeshja ndërkomunale ku fituesi do të garonë në garat zonale. Pjesëmarrës normal në garat zonale janë qytetet Tetovë dhe Dibër, fituesi garave zonale shkon më tej në gara regionale. Beshiri tha se futbollisti si sport e pret një ardhme e mirë në Gostivar dhe Vrapçisht, pasi ka shumë talent të rinj të cilët që tani janë pjesë në një skuadre futbollistike vendore. Mendoj se cilësia gadal fillon të rritet, kene më edhe në nxënësit tonë të cilët ushtrojnë për klubet sportive, por edhe në për klubet e shkollave fillore dhe të mesme. Gara ndërkomunale në futboll për nxënësit e shkollave fillore organizohet nga Lidhja e Sportit Shkollor në kuadër të Federatës së Sportit Shkollor Republikan.